Matia, titulli 7 sot. Se ishe emocione apo tash në janë rutinë? Me thënë vërtetën, kur banë kështu titull të rresht edhe nështë në opinion duke sigur ashtë edhe rutinë edhe ashtë detyrim, por mendoj që për më shku dherë të titulli duhet shumë punë dhe normalisht kur punohet duhet të gëzohet edhe çdo titull ta jep kënaqësinë. Mendoj që është një titull që ishte i pritshëm, me thënë vërtetën, sepse ekipi kishte performancë shumë mirë gjatë gjithë sezonit, por ajo që ishte më kryesor ishte pjesëmarrja në Champions League. Edhe ishte pothuajse ky ekip që kishte këtë sukses dhe mendoj që suksesi ishte i pritshëm dhe ishte mase i merituar. Mendoj që është bërë një punë e mirë me këtë ekip prej vitesh, sepse nuk është puna vetëm e një sezonit, por është puna prej vitesh me këtë grup lojtarësh që punohet në mënyrë të vazhdueshme, në mënyrë sistematike dhe mendoj që çdo gjë është logjike, është e rrjedhshme. Dhe kjo na gëzon më tepër sepse kemi vazhdimsi, kemi prumje lojtarësh të reja që kanë garanci edhe për të ardhmen. Gjitha këto japin kënaqësin dhe satisfaksion që na merrëm me këtë sport. Po rritet vështirësia për të shpallur kampion nga vitin vit? Vështirësia, normalisht mendoj që do të ishte mirë që të rritet vështirësia sepse sa më shumë ndeshje që të ketë ekipi, aq më shumë ndoshta do të ketë edhe rritje cilësisë. Kjo nuk është në dorën tonë, na ka ndorë vetëm të punojmë me ekipin tonë. Kjo është detyra jonë dhe kjo është puna jonë dhe këtë bëjmë na. Mendoj që edhe rritja e ekipit tjera do të shëbete jo vetëm ekipit tonë për konkurrent, por do të shëbete marë futbolit femën Shqipëni, sepse nuk ka futbol në qosë, nuk ka dhe ekipit tjera. Vetëm një ekip nuk mendoj që do të ketë zhvillim. Por mendoj që nga vitin vit ka ekipit që punojnë, ka ekipit që rriten, por gjithsesi edhe këtë vit, edhe pse diferenca nuk ishte aq e madhe sa vitit tjera, mendoj që edhe këtë vit ekipi jonë kishte performancë më të mirë se ekipit tjera, kishte diferencë më mirë me thënë edhe me ekipit tjera, por diferenca mendoj që do zvoglohet edhe me kalimin e kohës, sepse vetë ekipit nështë do të nërgjësojnë që duhet punu shumë edhe për me rivalizu vllazërinë edhe me pretendu diçka, se pa punë nuk mund të pretendosh. Negativi 7 për vllazërinë dhe 5 për ju? Normal që emocione, që çdo titull ka vlerat e veta, është puna një vitit, mundin dhe gjesë e një vitit, dhe për këtë punë duhet falenderu për këtë 7 titull, kampion të vazhdi dhe falenderu shumë, presidenti Matia, për punën dhe për kushtimin që i kushtohet, i a kushtu këti ekipit dhe për punën e palodhe që i banë. Po dyshim, unë falenderu dhe stafin që i përnoj me ta, dhe me thanë si stafin teknik dhe stafin mjekësor, por po dyshim, vlerësimi më i madh dhe falenderi më i madh është për këtë vajza që sa do që në t'japim pëshilla dhe ullëzime, kam dhe mend të tyne banet të arritën të atitë që i vinë e shkodë. Thank you.
Eccoci qua, muove, Matilde. Campione. Cosa hai sacco? Tutto. Lazaro Rima. Thank you.